Shërbimet e Komisariatit të Policisë Durrës kanë intensifikuar kontrollet në teren, bazuar në inteligjencën policore dhe në hetime proaktive. Si rezultati, një hetimi proaktiv në drejtim të prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm në Durrës u finalizua me sukses operacioni i koduar Brothers. Në kuadër të këtij operacioni u godit një rast i kultivimit të bimëve narkotike, si dhe u arrestuan në flagrancë shtetasit me inicialet RV 26 vjeç, EV 23 vjeç, AV 20 vjeç, vëllezër të tre banues në fshatin Maskuri të Durrësit. Këta shtetas në një zonë të pyllësuar të fshatit të tyre kishin kultivuar një parcel 10 rafidan dhe bim kanabisativa. Gjatë operacionit, këta shtetas u kapën në parcel duke u kujtesur për bimët narkotike. Gjatë hetimit proaktiv, ja siguruar prova filmike ku këta shtetas në kohë të ndryshme në bashkëpunim me njëri tjetrin shkonin për të kujtesur për bimët. Gjatë operacionit të policisë janë azgjësuar fidanët dhe bimët narkotike, si dhe janë sekuestruar në cilësinë e provës materiale një gjenerator, tuba uji, plek kimik, kubik, dy automjete dhe tre celular. Materialet i kaluan prokurorisë për hetime të mëtejshme.